عشان ديت يتداشر زنس يعقوب تاكو همي برساري من موام سويسن بالجزارة حسيني كريزيو صوت نغاليان دا جوز شيبه پر کلاسën e dytë do të mësojmë njësinë mësimore bashkë tingëllorët q q g g v l r dhe r. Këtë njësi mësimore do ta gjeni në libra tuaja faqe 30. Në klasën e parë kemi mësuar për alfabetin e gjuhës shqipe dhe kemi thënë se gjithsej gjuha shqipe ka 7 zanore dhe 29 bashktinglore. Tani në ekran do t'i lexojmë bashktingloret e gjuhës shqipe. I lexojmë së bashku. Fillojmë. B, C, Q, D, V, F, G, G, H, J, K, L, L, M, N, Nj, P, Q, R, R, S, Sh, T, F, V, D, G, Z, dhe shkronja Zh. Pra, këtu nuk figurojnë zanorët. E gjeni dot ku është shkronja A? Nuk është shkronja A. Mungon dhe shkronja I. Mungon dhe shkronja E. Dhe zanorët e tjera që ju i njihni tashmë sigurisht. Tani në ekran, në shiritin e bardhë, po vreni alfabetin e gjuhës shqipe, i cili ka gjithsej 36 shkronja ashtu si që thamë dhe më herët. Në detyrën e parë, në libra tuaja, do t'i plotësoni kërkesat që janë këtu në ekran. Shkronja 4 të alfabetit është shkronja, çka mendoni ju? Cila shkronja është shkronja 4 të alfabetit? Për ta lehtësuar punën tuaj, unë kam ngjyrosur me ngjyrë të kuqe shkronjat që duhet të vendosen. Pra, shkronja 4 të alfabetit është shkronja Q. Po shkronja 6 të alfabetit, çka mendoni ju, cila është? Shkronja 6 të alfabetit është shkronja V. Vazhdojmë tutje. Shkronja e 11 të alfabetit është shkronja G. Shkronja e 17 e alfabetit është shkronja L. Shkronja e 25 të alfabetit është shkronja cila është? Mundohuni ta gjeni ju para mësueses. Paraqesim, është shkronja R. Shkronja 29 të alfabetit është shkronja dhe shkronja 33 e alfabetit është shkronja G. Ja pra, kemi gjetur bashktinglorët Q, V, G, L, R, F dhe G. Në detyrën e dytë kemi Joni shkroi këto fjalë. Shkruaj sakt fjalët. Siç mund ta vëreni edhe ju në ekran, Joni ka shkruar gabim disa fjalë. Po dhe të gjitha ndoshta. Pra, nuk duhet të shkruhet llëmbi, por duhet të jetë një fjalë tjetër. Mandej ka shkruar çekiçi. Fjala tjetër që ka shkruar gabim Roni është raketa. Kumbudha, gjami, qadra, qeni, rota dhe gjirafa.
Mund ta vreni edhe në shqiptim, po dhe në shkrim që këto fjalë të tëra janë të shkruara gabim. Ne një nga një do t'i gjejmë zgjidhjen e këtyre fjalëve. Do me thënë, zgjidhjen më të drejtë, ashtu si që duhet të shkruhen. Nuk duhet të shkruhet lëmbi, por duhet të shkruhet dhëmbi. Nuk duhet të shkruhet qekiqi, me që të lehtë apo të butë si që themi ne, por shkruhet qekiqi. Jo raketa, por raketa. Në vend të fjalës kumbudha, shkruajmë fjalën kumbulla. Jo gjami, por gjami. Jo qadra, por qadra. Jo qeni, por qeni. Jo rota, por rota. Dhe jo gjirafa, por gjirafa. Tashmë i kemi të shkruara drejt fjalët që kërkohet. Dhe me thënë, Joni ka shkruar gabim, kurse ne i shkruajtëm sakt fjalët. Detyra e tretë kërkon që të krijojmë fjali me dy nga fjalët që shkruam saktë. Si që mund të mbani në mend, kishim fjalën dhëmbi. Dhe me fjalën dhëmbi ne kemi krijuar fjalinë, dhëmbi duhet mjekuar me kohë. Fjalia tjetër është, gjirafa është kafshë qafë gjatë. Në detyrën e katër, duhet të vendosit shkronja që dhe që. Do me thonë tek fjala parë, shkronja që duhet të vendosit është shkronja që. Dhe fitojmë fjalin qlirimi i adhëjut. Në fjalin e dytë, shkronjën që duhet të vendosim është shkronja që. Dhe fitojmë fjalin që ndresa nuk i qante do të lajthitë. Fjalia tretë duhet jetë kështu. Ardita qeshte kur e quanin kaqurele. Kalojmë në detyrën e pestë, ku duhet të vendosni aty ku duhet shkronjën gjë dhe gjë. Gjagjaji im punon argjentar. Gjini ka gjup me ngjyrë të gjelbër. Gjirafa është qafë gjatë. Mbani në mend. Gjatë leximit të këtyre bashktingëlloreve, që, që, gjë, gjë, dhë, lë, rë dhe rë, duhet të kemi kujdes t'i lexojmë dhe shkruajmë drejt. Ato, pos që dallojnë në grafik, dallojnë edhe në shqiptim. Pra, shkronjën që duhet ta shqiptojmë më lehtë, kurse shkronjën që e shqiptojmë më fortë. Njësoj ndodhë edhe me shkronjat gjë dhe gjë. Dhe detyrë shtëpie keni. Të gjeni fjalë që shkruhen me shkronjën që, që, gjë dhe me radhë. Të dashur nxënës, kjo ishte e tëra për sot. Deri në orën ardhshme, miru pafshi.